Marsi i turpëruar nga Eldi Xhemali, marrë nga libri Lule mbi thinja. U gjende prostitutë. Jo se deshe ti. I ligu gjurmoi në naivitet e varfëri. Të premtoi punë, jetën si në përrallë. Për të do të ishe një lule e rrallë. E denjë për miss, mbuluar me hijeshi, të lulëzoje familjen e kush tjetër si ti. Jeta, kurthe të pabesa të kish ngritur. Gonxhe e paçelur tej detit e vërvitur. Kush në sy mban syzet e të vërtetës, s'dallon dot metastazat e gënjeshtrës. S'njohe përkëdheljen, as dashurinë, gjithë llumin në shpirt e mbi tënden shpinë. Punonjëse seksi, privuar nga mamësia, damkën e turpit ta gëzoi shoqëria, gjithë shtigjet t'u mbyllën, s'të lanë zgjedhje, e braktisur, e rrënuar, po flet me vete. Eldi Xhemali.